si mund të arri të degeneroj Partia Demokratike deri në këtë pikë, të bëhet kashtekoqe. Njëri thot jam unë i vërteti, tjetri thot jam unë i vërteti, tjetri thot unë jam i treti i vërteti. Dhe si ka mundësi që shumica atje të shkojnë mbrapa dikujt që është bërë komplet një karagjos rrugësh që bretë në për Shqipëri